vetëm për 4 vite te tova do të shkëlqej. Të dashurit e mi, mua nuk më duhet vetëm vota juaj, mua më duhet besa juaj, se së bashku do punojmë për te tovën, do të japim frynë te tovës, do të marim më të mirën dhe do të japim më të mirën për qytetin tonë. Unë do të jetoj dhe punoj për atit, kur ky qytet do të tregohet si qyteti më i mirë dhe më i avancuar i këti vendi. Do të punoj për atit që nxënësi i këti qyteti të mbri majat e suksesit dhe dijes kombëtare. Do të punoj për atit që një pikuj të mos jetë ëndra e tetovarit. Sot marë përgjithsin para jush, po përgjithsin më të madhe e kam para Zotit, dhe them për 4 vite tetova do të shkëlqej. Do të punoj për atit që nxënësi i këti qyteti të mbri majat e suksesit dhe dijes kombëtare, që një pikuj të mos jetë ëndra e tetovarit, po ëndra për të ndryshu botën, të jetë orientimi dhe koncepti i tetovarit. Bashk, bashk në